Sot nuk kena me bo sfida, sot kena me nda bamirësi. Ti je baba dimre, nëse ti kisha ja 50 euro, a i kishe nda me tjertë, a i kishe majt për veta? I kisha nda me tjertë. Tash, unë po t'jap ty 50 euro, Okej. edhe ti mi ndaj te 5 persona të ndryshëm. Tani, jam baba dimri, po du m'ja bon 40 euro. I doni bashkë, hajde kaloni mirë. Ja jep edhe që soj grue 10 euro. Mirë po bajshe. Do të më bo mirë për vitria, po? Gjithë, e veç për vitri. Pa dimri e respekton kulturën, kështu që ti muzikanti që ka ardhur po na shoqëron pe apo 10 euro. Hajde. Bravo, baba dimre. Happy New Year! Përshëndetje miku im, e kam një dhuratë për ty, unë jam Baba Dimri, edhe i ki 10 euro për meje. Përshëndetje, unë jam Baba Dimri, ku du mi t'i dhonë 10 euro. S'ka përse, urime viti ri. Faleminderit ty S'ka shumë, përse. edhe supersimi, ty t'jap 30 GB internet. Oh, Edhe urojmë që me pas Faleminderit. gjithmonë zemrën që ka shmuat. Ka me Kështu edhe shku- me shpërndaj dashni gjithka. Ka me shku në Pragë, kështu që a mu i me shfrytzu qëtu? Ku dushten, është atë bajtë vana. Ua, thanks. Faleminderit shumë. Shpërndaj këtë video që t'ju japim një shembull të mirë.